Mirëse, u rikthyer pas afërsirës publicitare për të folur për dy ndër eventet më të rëndësishme të artit bashkohor që do të realizohen në datat 10, është një ndër, një ekspozitë në fakt të një prej kuratorëve më të mëdhenj të njohur ndërkombëtare, ndërkohë edhe për një event më të gjatë në kohë, nga data 11 deri në datën 12 tetor, do të jetë një event tjetër i rëndësishëm sërish të njëjtës fushë të artit, por këtë herë do të vendosemi në ish-kombinatin metalurgjik në Elbasan. Për të folur për të dyja këto evente, vjen në studio kuratori i dy eventeve të rëndësishme, Klodian Dedja. Mirëserve! Faleminderit! Faleminderit që ke gjetur kohë të jesh në studio. E di që je shumë madhëmendja, duhet të jesh i tillë, duke qenë se datat e rëndësishme po afrojnë. E ne do mundohemi që kohën ta ndajmë në dy pjesë, duke i kushtuar rëndësi secilës për tyre, se të dyja janë paqë të rëndësishme apo jo. Okej, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Vision Plusi është gjithmonë një kënaqësi për mua, sërish që vitesh studio të juve. Kënaqësi të kem përballë. Mirë, e nisim me datën 10, e nisim me apo të flasim pak për një të përgjithshme të artit bashkohor, mendoj, duke qenë se ka patur lëvizje të fundmi, një interes të veçantë. Okej, mund ta fillojmë si duam. Arti është diçka që nuk ka nevojë për një radhë. Është një gjë që u përket krejt pjesës sociale dhe potenton arti, potenton pjesa më afër realitetit. Kështu që nuk kemi më si dikur ku arti shikohej si një gjë krejt mund e shik apo e pakuptueshme. Arti vjen nga realiteti, sidomos arti bashkohor i këtyre të fundit. Kështu që arti bashkohor nuk është më le ta quajmë i larguar nga realiteti, por është më afër dhe për këtë arsye është edhe më lehtë të flasim për të. Mirë, do të kemi një kurator arti që besoj se duhet jetë ndër që vjen edhe na prezanton me një Kemi dy evente shumë të rëndësishme, me datë 10 tetor, pra këtë të premte, që ndajmë pak ditë, kemi një nga eventet më të rëndësishme të artit, përsa për këtë artit bashkohor. Për erë të parë, në Shqipëri, kemi një artistin Sisley Gjafa, një artist me një standart krejtësisht dhe lartë në rëndëtarë, është e që mban një prezentim, prezenton artin shqiptarë, a i ka lindu në Kosovë, por shumë prezent në trojet shqiptare, dhe a i po përlançon një ekspozitën tim personale me titullin Harrova që fillova, i cilë është në kurimin tim. Ja, oke, ime duke parë edhe... Edhe një event tjetër. Po, kjo është banner, posëri, i cili do të zhvillohet, pra Sisley ka vendosur të bëjë dy evente shumë të rëndësishme, për herë të parë në Shqipëri, pra një ekspozitë personale. A është një artist që kur nuk ka dashur të bënte ekspozita personale, por kësa herë arriti të gjinëzojë për balë dashurisë i ka për Shqipërinë, dhe po në dhuron dy vepra shumë të rëndësishme, cilat për cilën nuk mund të flasë dotë, por thjesht mund të anunshoj që të premten të piramida në orën 6 pas dite, do të bëhet një performance nga artisti, edhe në orën 8 të darkës të këvila ish diktatorit onë të famshëm, që mbati për shumë vite të popull të gjynëzuar, a i do të bëhet një instalacion aty brënda, një ndërhyre të tjenë personale. Kjo është eventi i datës 10, po, ndërkohë që të qëndrojmë edhe pak të Sisley, përmënde Shqipërin që e bindi të vinte, po, ndërkohë ishte ti që e binde, apo ishte dashuria për Shqipërin të vinte dhe prezenton të artin e ti? Unë jam ai që ishtova bindjen për të dashuruar më shumë për të bërë ekspozitën. Sisley është një artist shumë ndjeshëm, besoj që është një artistet me një proces të jashtëzakonshëm. Artistët në këtë nivel kanë një... Duhet me ndojnë shumë gjatë për të bërë një ekspozit, sepse natyrisht edhe agenda tyre në botë është shumë rëndësishme. Ata marrën pjesë në muze shumë të rëndësishme, apo në bienale, apo në eventet të artin nërkomtar, botëror. Por, a i la disa eventet tjera për këtë ekspo, dhe pranoj, kjo është diçka jashtëzakonshëm për Shqipërinë. E vërtet. Është perfekt. Kështu që unë përfitoj, thjesht duhet me qenë, është një event i hapur, open door,
Të gjithë janë të lirë të vinë ta vizitojnë. Edhe tek piramida, por edhe tek vila e ish diktatorit. Kemi mundësi ta shikojmë nga jashtë, se do jetë një instalacion që mund ta shikojmë, do jetë në oborr. Për këtë arsye, sepse ajo është gjithsesi një strukturë e mbrojtur, edhe jo nuk është akoma kaluar si një strukturë që mund të shikohet nga gjithë publiku, për fat të keq. Dhe për këtë arsye unë vendosa ta të instalojmë në ambientin e jashtëm, për të qenë aksesibël, për të qenë e shikueshme nga gjithë. Mendoj se ajo vilë tashmë ka filluar të hapet dalë nga dalë. Okay. Pastaj me datën... Me datën 11, pra pas të premtes, me ekspon personalit të Sisë dhe Gjafës, e cila ekspozit do zgjasi vetëm një ditë. Pra personalit e Sisë do zgjasi vetëm një ditë. Por do tjetë prezent sërish edhe në aktivitetin okay. E dhe në datën e afrë, pas, pra në ditën e nesërme, është një nga vendet më të rëndësishme këto 10 vitet e fundit, është një ekspo e artëve bashkohore, të cilën po kuron Fondacioni MAM, që unë jam një nga themeluesit bashkë me Eva Andrean, që sot për fatkeqësi nuk është prezente. Dhe këtu janë ftuar mbi 22 artistë nga nivellet ndryshme botërore, standard shumë i lartë, si Anri Sala, Sisle Gjafa, vazhdojnë akoma me veprën e tretë, pasi me datë 10 ai prezanton dy vepra në Tiranë, dhe më pas me ka një vepër tjetër, një surprizë të jashtëzakonshme, Anri Sala gjithashtu, që dihet tashmë që është një nga artistët më të mirë që kemi nga Shqipëria, që prezanton në mënyrë të nivele të larta si Bienalen e Venecias apo vende të tjera ndërkombëtare, dhe shumë artistë tjerë, Robert Gligorov, Viktor Alimpjev, që janë artistë një spesore shumë të lartë të artit bashkohor. Dhe ky proces i gjatë, sepse këto artistë kanë kohë që punojnë për këtë ekspozitë, e cila do zhvillohet në metalurgjikun e Elbasanit. Po pra, pse në metalurgjikun e Elbasanit? Pse? Jo, kur e ka ideova këtë ekspozitë, ka qenë 3 vite përpara, po i tregoj një histori krejt personale. Okej. Rastësisht unë bëra një udhëtim në Elbasan, pasi unë nuk jetoja asoj kohë në Shqipëri. Dhe më duk krejt ndërkohë që zbrisja nga rruga e vjetër e Elbasanit për shkuar drejt qytetit, pash këtë gjigant të madh që nuk i kisha parë pas viteve 90 më. Pra, para 3 viteve unë e pash. Edhe ishte si një thithje, si një reakcion brenda meje, kur shkova dhe vizitova nga brenda, dhe kjo është gjendja që ne shikojmë edhe në foto, pra kemi totalisht një qytet fantazm, e cilë ishte ndërkohë në kohën e komunizmit, ishte dhe zemra e ekonomisë shqiptare. Ishte një qytet me një energji të fort, por edhe zemra ekonomisë, pra gjithë ekonomia shqiptare mbahi në këmbë nga ky gjigant që sot është në këtë gjendje totalisht degraduar dhe të harruar nga koha apo nga digniteti njerëzor. Për këtë arsye unë vendosa me zhvillu një ndërhyrje të artit bashkohor, por në nivel ndërkombëtar. Dhe për këtë arsye zgjati vite, sepse nuk është kollaj të ndërtosh një strukturë, një event në nivel ndërkombëtar, nuk është kollaj të ftosh artist të një spesori të rëndësishëm, sepse ata kanë një proces krejtësisht të gjatë për të marrë pjesë në një ekspozitë, vinë përpara, shohin hapësirën, kalon një proces i tyre personal kreativ, pastaj vendosin bashkë me kuratorin, pra kemi vendosur, kemi ka qenë një proces shumë i gjatë për të arritur në datën 11 tetor, që është kjo e shtunë që vjen, e cila është hapja në orën 5 pasdite në metalurgjikun e Elbasanit. Është shumë e lehtë për të arritur, sepse gjatë rrugës do ketë indikacione. Mjaft të marrësh rrugën për Elbasanit dhe do shikohet që inform on mind, që është anglisht, por në thyer mendje jo formale. Aty do jetë një event krejtësisht i hapur. Sërish, vizitorët do të mund të jenë të pranishëm, të vinë gjatë të këtyre 3 ditëve që do të qëndrojë hapur. Ne nga data 11 deri në datën 15 kemi gjithë ditën event, dhe ditën dhe natën do ketë dhe muzikë eksperimentale për të rinjtë që janë pak më transgresiv për kaluar një moment dhe për të shijuar. Por edhe muzika do jetë krejt eksperimentale, si që jazz music apo rock, do ketë disa personazh që do ftohen për të kënduar natën, por në stilin e kreativitetit, jo në stilin komercial. Kam përshtypjen që event i kësaj natyre nuk është bërë ndonjëherë në Shqipëri apo jo? Po, janë bërë disa event, si që ka qenë Bienalja e Tiranës, si ka qenë
ka qenë një event shumë i rëndësishëm, që për fatë keqë ndaloj, ndaloj për një periudhë, por kohët ndryshojnë dhe duhet me shikuar para. Shumë event e ka ndodhur në të kaluarën, çfarëdo që ne bëjmë sot është vetëm një investim për të ardhmen. Urgjentisht duhet të investuar mbi artin, sepse ky nuk është një event thjesht për të bërë një show. Arti bashkohor në këto nivele nuk bën show. Arti bashkohor në këto nivele bën një kërkim dhe mundohet të ndryshoj sisteme. Duke qenë se ne kemi një mungesë shumë të lartë sistemi për artin bashkohor dhe për të rritë të artit, këto janë evente që pak a shumë hapin dyerë dhe lanëshojnë apo bëjnë një reakcion. Reakcion e shumë rëndësishëm dhe te për emergjent për mua dhe shumë e nevojshme në Shqipëri. Në kuptaj. Kështu që... Falenderoj për kohën sot këtu, suksese, në datën 10, 11, 12, 13, 14. Po, jeni mirë pritur sepse këto janë dy evente që vërtet ndodhen shumë rrallë. Po, pra. Unë dua thjesht të them që edhe njerëzit shumë të thjesht që nuk kanë lidhje me artin, madje ata janë më të rëndësishëm se sa vetë artistët për të parë këto evente, sepse këto nuk janë evente që bëjnë artin për artist, po janë evente që bëjnë artin për pjesën sociale. Dhe në muzet e botës nuk shkojnë artistët për të artë muzet, po shkojnë njerëz që punojnë edhe në fabrika dhe të djelin, marrë në fëmijët e tyre dhe shkojnë në një muze për të vizituar. Është koha për ndryshuar pa konceptin. Nuk është më arti shik apo mediokër. Nuk mund të bëj përzjedhje klasash. Plus janë tre ekspozita, janë edhe në vënde shumë historike, që i përkasin popullë shqiptarë. Sepse piramida, vila e verit dhe metalurgjiku janë bërë pikrisht me djersën e popullë shqiptarë. Madje kjo e fundit kam përshtypjen që një piesë e vogël e shqiptarëve, nëse i referohemi pas viteve 90, mund të kenë qënë të interesuar për të shkuar dhe për kuriozitet për ta parë. Kështë pëse jo është një arsye mirë. Është një lokacion që ka një memori historike shumë fort dhe duhet me urikëthy me rikëthy dignitetin njërzor për që për një kod gjatë i mungoj. Faleminderit për këto ide originale, faleminderit për alimin studio dhe jure të shkrim bërë të dyja eventet e rëndësishme që do të ketë Tirana edhe Elbasani. Mirë, ne do të shkojmë në shfaqen Hamlet. Makina është një insert 15 minutës gati që ju informon për një shfaqe shumë kurioze dhe interesante që në e si e mërdi për më qartësisht dhe të shkëm në një apsir publicitare. Mersi ju përret në fund të emisionit, ndërsa unë nese në orën 17. Mërëmit bukur.